Një shkrim që kishe shkruajt dje ose par dje, kishe thënë se kjo mund të ketë lidhje ose kishe ngritur një hipotezë që një nga mundësitë mund të jetë edhe fakti se pas Pallatit Operas dhe Baletit është i teqe e vogël aty, Helvetia, disa shekullore, edhe e cila do të shembet për t'i dhënë jetë ndërtimit një pallati 100 kaç, me sa thonë. Mund gjitur pallatit kundër cilit kemi protestuar, edhe që po ngriheshin një farë koalicioni me bazë gjërë këtyre partive dhe oligarkëve. Po kjo është tentativa ime për të gjetur një shpjegim racional, sa do pervers qoftë, të kësaj që po ndodh. Tani nuk kam i sigurt nëse ajo teqe është në administrimin e komunitetit Bektashi apo jo. Një koleg urbanist më shkruante që duhen hedhur sy tek lagja ku është kryegjyshata botërore e Bektashive, që do të jetë edhe territori, le të themi, i si për zonës Alidemi, do më thëmë, territori këti shtetësi të ri, e përso që aty mund të ketë interesa shumë të forta të ndërtimeve, të larta, që do të situash, do të përfitoni nga ky status special. Po edhe njërë, këtu janë thjesht hamendje, asë nga ne nuk e di. Dhe prap, pavarësisht se mund të ketë dhe element korruptiv këtu dhe të interesave imobiliare, prap duket një marrëzi shumë e madhe. Ma po ti thjesht hajdutëria, korrupsioni motiv. Prap do kishin gjetur një mënyrë tjetër për të vjedhur Po sigurt. pa shkatëruar unitetin e shtetit shqiptar. Po shumë kjo është bëhe madhe se çdo shpjegimi mund shumë racional. Ka i mit Arlind që Rama shumë i madh intelektualisht rikthej në atë Ramën e refleksioneve viteve 90 si publicist. Rama, domethënë tukshëm ai ose nuk e njeh ose domethënë e përdor në mënyrë shumë perverse historinë ose njohjen e historisë. A mund të jetë edhe i fart degenerimi i tij ideologjik, është futur në këtë vorbullën e komercializimit gjithçkaje, e shitjes edhe këmbimit të gjithçkaje, e shkeljes mbi çdo vlerë dhe ka ideologjike, besimi ideologjik, kuptimin që duhet ndërtojmë shtet muslimanësh liberal, kapi mundësinë, sepse edhe Bektashi nuk ka një qendër botërore për shkak se janë përzonë qoftë nga Turqia, Qemaliste, qoftë nga Irani, Ajtollave. Thun, edhe ta shfrytëzojmë këtë momentin historik që këtu të botë ky Vatikani Unë të edhe njërë nuk e di qëfar e motivon Ramën, nga tjetër, me aqë sa njën Ramën, kuptimin e pranisti publike, a i gjithmonë ka pas element fort të delirit, megalomanis, djathës radikale, menoj. narcizizmit. Në vitet 90, a i bashkë me 2-3 tjerë të lajthitur si vete janë këtë pikpamje, themeloi të ashtu quajtur në parti kristiano-islamike. Partia Kis. Më kupton, do të thonë një budallëk i padëgjuar, tamam një lloj provokimi artistësh që s'kishte asnjë musliman dhe asnjë krishter të devotshëm antar Gjithë partisë. ateist. Më kupton, do të thonë ku arrin, po mirë, atëherë mund thua i falet se është piktori i çmendur, më kupton? I falet se është piktori i çmendur. Mirë po, të vazhdoj ta qeveris vendin si piktori i çmendur. Ky është problem. Pa po të ishte thjesht artisti provokues, ti thua, hajtë mëse është pjesë e koloritit të një shoqërie, na bën të mendojmë provokimet, më kupton? Është kryeministri i Republikës së Shqipërisë. Dhe ka si model, më duket mua, ka një koncept Nietzsche atë artisti tiran. Sa dhe Nietzsche, kështu filozof gjysë çmendur, po sigurisht shumë shumë herë më i ditur se Rama, Rama është dorën zemër është ignorant. Ta them me bindje. Edi Rama është ignorant sepse nuk njeh as ABC në historisë, politikës, sociologjisë, lere më gjërave të tjera. Është thjesht një shkrues fjalimesh, do të thotë një shoqëri drejt, Edi Rama do të ishte ndihmësi ndonjë udhëheqësi të rëndësishëm, edhe ti as bukuronte që ka do fjalimet me një batut. Nuk të bënd dhe do të një punë më të mirë sa kash. I poli mushka, si thot populli, edhe u bë kryetar bashkije, kryeministër, e kushe di qëfar, mbret në oshta, i ardhëshëm dhe i vetë shpallur i Shqipërisë. Mi po, kë njeri, duha ta lidhë qik me këtë konceptin e Nietzsche's artisti tiran. Qa është artisti tiran për Nietzsche? Për dhe njeri i cili e shkallmon të vjetrën, me gjithë shka brënda, nga metafizika, të raportet e konsoliduara shoqërore, dhe në emër të një ideje, të zbukurës apo të vullnetit për pushtet, do ta, si thuash, përmbyse ta rindërtoj shoqërinë. Kjo është gjë më e afërt që ti mund gjesh me Adolf Hitleri, dhe Adolf Hitleri ka pasur këtë mani.
Ndoshta nuk është rasti që dy janë piktorë të dorës tretë që marrin pushtetin politik. Nuk po them që çdo piktor i dorës tretë bëhet si Adolf Hitler dhe si Edi Rama, po thjesht po them që këta të dy e kanë këtë gjë. Adolf Hitler përveç se donte pushtonte botën, zhdukte raca, të sklavronte raca të tjera kështu me radhë, donte edhe të transformonte nga pikpamja arkitekturore Gjermaninë, donte të shembte gjithë Berlinin e vjetër. Po kupton, të ndërtonte ndërtesa kështu, do të them, neoklasike, gigande, për ta bër Berlinin qendrën e botës. Po kupton? Kështu dhe Edi Rama. Sigurisht nuk ka takatin e Hitlerit, ndërton kulla në vend të ndërtesave të mëdha publike neoklasike, mirë po ka të njëjtin dell prej të marri, ka të njëjtin arrogancë dhe mos përfillin ndaj gjithkujt të një artisti tiran, të një artisti të shmendur që ka marrë pushtetin dhe nuk do të ja di për asgjë. Mirë po, mos harrojmë për asnjë çast që Shqipëria vazhdon të mbetet nga pikpamja kushtetuese, një republik demokratike, ku sovranitetin e ka populli, dhe populli shqiptar kam përshtymin që do ditë ta mbrojë sovranitetin e vetë dhe tërësinë territoriale të Republikës Shqiptare.